Partia Socialiste kundërshton përfshirjen në kalendarin 3 javor të punimeve të kuvendit të tre nismave të mazhorancës, privatizimin e 4 heceve Bistrica 1 dhe 2, Ulës dhe Shkopet, privatizimin e lotarisë kombëtare si dhe nismës së demokratëve për referendum popullor. Ka qenë kryetari i grupit kuvendor socialist Gramoz Ruçi, i cili kundërshtoi vendimin e konferencës së kryetarëve duke argumentuar se këto nisma përfshihen në punimet e kuvendit në kundërshtim me rregulloren e saj. Të treja këto projekt ligje të ardhën në parlament vetëm këtë javë dhe kërkohet që ditët e pushimit, tonë diel dhe ditën e hënë të punojnë komisionet dhe parlamenti për të miratuar. Zonja kryetare u a thash në konferencë kryetarëve, privatizosh 4 hidrocentrale dhe të mos lësh as kohën më minimale procedurale. Të shpejtosh ditët e pushimit dhe mbledhje komisione. Të avatsosh edhe seancën parlamentare në entja deri të hënë. E mbi të gjitha të shkelësh rregulloren e parlamentit. Ku shprehet neni 69 thot në mënyrë teksative. Nuk mund të futen kalendar projekt ligje pa kaluar 2 javë nga dita e paraqitjes së parlamentit. Në konferencën e kryetarëve u shtrua problemi i nismës së një grupi deputetësh lidhur me problemin e një nisme referendare. Nisme e cila sot e kësaj dite ende s'është institucionalizuar sipas rregulloreve të parlamentit. Zonja Topalli hodhi poshtë pretendimet e opozitës, duke thënë se nismat vinë në përputhje me rregulloren e kuvendit. Rasti i loterisë është i ardhur në parlament prej disa javësh dhe është gjëja më normale që të jetë në rendin e ditës. Ndërkohë që për sa i përket privatizimit të hidrocentraleve, ne kemi një praktikë parlamentare që kur flitet për interesa financiare që shkojnë në interes të buxhetit të shtetit, pra të qytetarëve, gjë që e kemi bërë bashkë edhe në rastet e tjera, kërkesa për referendum, si që ishte bërë publike, sepse të gjitha që është janë diskutuar publikisht prej kosh, është depozituar, e firmosur nga i numëri mall i deputetëve, kështu që është tërsisht dhe formalizuar. Por si pas opozitës, mazhoranca ka të tjera arsye që po nxiton për miratimin e këtyre nismave. Tashtir në ikje, duani të kapni edhe televizionin, edhe këkretën, duani edhe të jepni privatizimet, edhe të hidrocentralet pasurin kombëtare, edhe licencën kombëtare, edhe. Ku po vemi? Ç'është ky vrap për të grabitur pasurin kombëtare? Ç'është ky vrap për të ratifikuar një licencë të cilin është kontestuar publikisht dhe institucionalisht për licencën kombëtare në dëm të interesave kombëtare? Në debat është përfshirë edhe homologu i zotit Ruçi Astrit Patozi, i cili akuzoi opozitën për një strategji zvarritjeje të nismave parlamentare. Zvarritja e ligjeve apo vendimeve të kuvendit është një strategji e gabuar që nuk çon në përfitime për opozitën dhe mendoj që të respektohet rregulloria për sa kohë që nuk ka konsensus për kalendarin, atëherë të respektohet rregulloria dhe kuvendit vendosi. Mazhoranca e vetme miratoi kalendarin 3 javor të punimeve të kuvendit, duke përfshirë shqyrtimin e menjëhershëm të tre nismave të ekzekutivit.